Ngjarje rënd në plazhin e Tales në Lesh, humbi jetën pushuesi nga Kosova. Një ngjarje rënd ka ndodhur ditën e sotme në plazhin e Tales Lesh, ku ka humbur jetën pushuesi kosovar. Sipas informacioneve, dyshohet se pushuesi ka pësuar infarkt. Mësohet se bëhet fjala për një shtetas kosovar i cili ka shfaqur probleme sapo ka hyrë në ujë. Menjëherë pas problemeve të shfaqura është dërguar me urgjencë në spital ku ka ndruar jetë.